Ka nisur pelegrinazhi 13 javor në kishën e Shnandout në qytetin e Laçit. Besimtarë të shumtë janë drejtuar këtë të martë Kodrës mbi këtë qytet për të gjetur ngrohtësi shpirtërore, duke drejtuar lutjet e tyre për qetësi, shëndet e harmoni. Vizitorët janë qytetarë të besimeve të ndryshme, por janë të devotshëm në kishën e Shnandout, pasi besojnë në mrekullitë e saj. Nga vini? Nga Korçë. Si po kaloni sot këtu? Mirë shumë. Për çfarë luteni? Lutemi për shëndet, për tëra se jam nga këmbët. Barësi, mirësi. A vini shpesh këtu? Kam erdhur, është 4 e 5 herë që vim. A besoni tek mrekullitë e këtij shenjti? Po. Po, kam besuar e besoj. Në të tërë. Po, mirë, mirë. Nga keni ardhur? Nga Puka. Nga Puka. Për çfarë po luteni? Ne kemi erë me pamesh. Kërkojnë me pasmonësi një ozhilë. Çfarë luteni, nëna? Për shnetin e për fëmijët, për shëzonat e... Më na për i marë lumizot e kisha shënet. A vini shpesh? Po na vim, po i në si masmonësi, si në lajke, në për i puke. Pa për i në... Sa katë ka konë, së mujë me hecë. E shë të vesh probleme. Sot të lutëmi për një... Këm një djalë të vogë, një nipëshe në Francë. Dhe më ngujnë veshët. Dhe është të struajt jenë spitali. Zotë e një monë. Falim dhe. Besoni të mërkullit e këti shenjti? Besojmë shumë. Për fashti shirë në me fetë kundër, po besojmë shumë. A vini shpesh? Ja, bunë të ratë marta që vitë anë. Edhe dhe vjetë edhe fundë mujtë, pas të i modet e tjera. Lutëm për marësi, për shnet, për poqe, pushuje lufta në Ukrajin, edhe këto. A vini shpesh? Po, se kur të kemi mundësi, se kur të kemi pare të këto. A besoni në mrekullit e këti shenjti? Po, se së më besojmë, se ka bo mrekullit e këti. Po, ne përlutim për gjithat mira që kemi, ka këj vend, për të mirën e fëmijëve, për të mirën e familjes, për çdo gjë që ndodhet në këtu. A vini shpesh? Vim, kur kemi mundësi vim atje. Nga jeni? Nga Thumana. Në lutjet e tyre nuk mungojnë edhe lutjet për paqe në Ukrainë. Për çfarë po lutesh thon? Që të na eci marrë kjo ditë që lufta në Ukrainë dhe në Kiev të mbarojë shpejt. Mira persona udhtojnë çdo të marr drejt kishës së Shnandout, ndërsa pelegrinazhi mbyllet natën e 12 qershorit, kur është edhe festa e këtij shenjti.